pika 4 është shqyrtimi i projekt ligjit për përfaqësimin e institucioneve shtetërore në procedura gjyqësore dhe arbitrazh. Javën e kaluar, siç jeni njoftuar të gjithë, Republika e Kosovës shënoi fitoren e tretë me radhë në arbitrazhin ndërkombëtar, duke kursyer 145 milion euro nga vlera e pretenduar. Projekt ligji i sotëm kontribon në fuqizimin e më tejm të institucioneve drejtësisë, avanson mekanizmin e përfaqësimit të institucioneve shtetërore të Republikës së Kosovës në procedura gjyqësore dhe në arbitrazh, e kjo përfshin edhe rregullat e përfaqësimit, organizimit dhe kompetencat e avokaturës shtetërore, si dhe rregullimin e statusit juridik të avokatit të komunës. Për më shumë lidhur me këtë projekt ligji, ftoj ministrin e drejtësisë, zonjën Albulena Axhiu, që ta merr fjalën. Faleminderit shumë, i nderuar kryeministër, të nderuar ministra dhe vetë ministrat të kabinetit qeveritar. Më lejoni që shkurtimisht ta prezantoj projekt ligjin për përfaqësimin e institucioneve shtetërore në procedura gjyqësore dhe në arbitrazh. Por para se të dal konkretisht pikat që adreson, lejoni që t'ju njoftoj që nga marrja e mandatit ne kemi punuar në fuqizimin e institucionit pra avokaturës shtetërore që është në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë. Dhe së fundi kemi rritur numrin e avokatëve shtetëror, sepse numri i avokatëve ka qenë jashtëzakonisht i vogël. Prandaj do të vazhdojmë fuqizimin e mëtejm të këtij institucioni edhe përmes projekt ligjit, i cili tenton apo synon të arrijë këto objektiva. Organizimin e avokaturës shtetërore dhe rregullat e përfaqësimit të institucioneve të Republikës së Kosovës apo administratës shtetërore në procedura gjyqësore, por edhe në arbitrazh. Përcaktimin e kompetencave të avokaturës shtetërore, gjithashtu mundësi të angazhimit të shërbimeve të jashtme, mënyrën e emërimit dhe pushimit nga funksionit të avokatit të përgjithshëm shtetëror dhe avokatëve shtetëror, mënyrën e raportimit të avokatit të përgjithshëm shtetëror, gjithashtu rregullimin e statusit juridik të avokatit të komunës, i cili deri tani nuk ka qenë i rregulluar, pra avokatit të komunës që merret me trajtimin e rasteve që e përfaqësojnë komunën në procedura gjyqësore, po ashtu obligimin për bashkëpunim që përcakton se në rastin e përfaqësimit të institucioneve të administratës shtetërore apo institucioneve të pavarura, organi përkatës obligohet të bashkëpunojë dhe të përgjigjet kërkesave të avokaturës shtetërore në pajtim me afatet ligjore. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme që avokatura shtetërore të mund të përfaqësojë pastaj institucionet në institucionet gjyqësore. Pra, ky është një nga prioritetet e radhës Ministrisë së Drejtësisë për fuqizimin e avokaturës shtetërore, prandaj duke pasur parasysh rëndësinë që ka ky projekt ligj, ju ftoj që ta miratoni. Faleminderit. Faleminderit, a do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.